Presidenti Barack Obama i dërgon Kongresit buxhetin për vitin 2015. Ai bën thirrje për ulje të reja taksash për të varfrit dhe klasën e mesme amerikane. Presidenti e shpalosi planin e tij të shpenzimeve në një shkollë fillore në kryeqytetin amerikan. Është një udhë rrëfyes për krijimin e vendeve të punës me paga të mira dhe zgjerimin e shanseve për të gjithë amerikanët tai. Plani përfshin më shumë para për arsimin fillor, ulje taksash për të varfrit dhe shtimin e fondeve për rrugët, urat dhe infrastruktura të tjera si dhe për trajnimet. E gjitha kjo, tha presidenti, do të ndihmojë në punësimin e më shumë amerikanëve. Por propozimi i tij buxhetor duket se do të përballet me sfida të mëdha në Kongres, ku deficiti i lartë dhe rimëkëmbja e ngadalt nga recesioni janë në qendër të zgjedhjeve të ardhshme. Ligjvënësit republikan duan uljen e shpenzimeve dhe reduktimin e deficitit. Ata thonë se shpenzimet qeveritare nuk e reduktojnë varfërinë.